Bora Zemani është moderatore e cila ka korur mjaft sukses në karierën e saj, duke punuar dhe duke sakrifikuar për ëndrën e saj e cila sot është bërë realitet. Gëzon punën që donte dhe jetën që ajo donte, dhe sot është shumë e pëlqyer dhe shumë e dashur për publikun, po ashtu një prej emrave më të komentuar. Me rastin e 8 marsit ajo ka uruar të gjitha nënat shqiptare dhe ka thënë se ato janë heroina dhe se gratë shqiptare janë shembull. Gëzuar 8 marsin krijesës më të bukur. Dua të uroj sot të gjitha ato gra që pavarësisht vështirësive e sakrificave, ja kanë dalë me vendosmëri duke mos u dorëzuar kurrë. Nuk do lodhem asnjëherë të thoni se nënat shqiptare janë heroina, gruaja shqiptare është shembull. Jam shumë e lumtur që njoh çdo ditë më shumë gra të pavarura, sipër marse, të zgjuara, të bukura, me plot vetbesim. Është e rëndësishme të jesh grua e vetpërmbushur, sepse lumturinë tënde nuk e ka në dorë askush tjetër veç teje. Rritini vajzat tuaja me këtë frymë dhe akoma më tepër djemt tuaj të ndihen krenar për një nën të tillë dhe nesër për një partnere të tillë. Mos ki frikë të jesh vajza që bën krenar prindrit e saj, një nënë mrekullueshme, një bashkëshorte besnike, një grua e suksesshme, një nxënëse e përjetshme që gjithmonë kërkon të mësoje të rritet më shumë. Bëhu njëri i bukur, gratë mund të jenë të gjitha këto, gratë janë të forta, ishte dedikimi i Borës për gratë.